Data 10 sa po trokiti, mjaltin e mjaltit uroj. Zoti nipin më dërgoi, shpirtin tim e shëroi. Ti Loenë më bëre gjyshe, më pate këmbën e mbarë. Mashallah të keqen nëna, erdhën të tjerët me radhë. Loeni edhe Ajeti, Elia edhe Samueli, lumturuan djalin tim, paçin për jetë bekim. Gjyshrit xhaxhai dhe daja e kanë mbushur zemrën plot. Edhe halla edhe tezja të urojmë të gjithë sot. Edhe 100 vite Noi, plot shëndet e lumturi, me prindrit, vëllezrit, motrën, jetë gjatë e pa kufi. Edhe 100 vite Noi, plot shëndet e lumturi, me prindrit, vëllezrit, motrën, jetë gjatë e pa kufi. Jetë gjatë o zëmre nënës, shekullofshi mbi këtë tokë. Gjakun kur mos e harroni, mbani njëri tjetrin fort. Jetë gjatë o bijtë e nënës, shekullofshi mbi këtë tokë. Gjakun kur mos e harroni, mbani njëri tjetrin fort.